Të nderuar të pranishëm, strukturat Partisë Demokratike të Kosovës dhe mbështetës, familje të dëshmorëve, invalid të luftës dhe veteran të ushtrisë ligjëmtare të Kosovës, kandidate dhe kandidat për deputet, kryetar komunash, përfaqësues të familjes Thaqi, familjes Veseli, familjes Krasniqi. E dashura familja ime, të nderuar qytetarë. Është kënaqësi që sonte po takohemi edhe një herë. Që po bëhemi bashk edhe një herë në fund kësaj fushate të mrekullueshme. Të kësaj fushate plot entuziazëm e energji. Të kësaj fushate plot ide për zhvillim, për punë, angazhim për ta bërë Kosovën vend më të mirë. Një Kosovë çfarë meritojnë të gjithë qytetarët e Kosovës. Sonte nuk jemi mbledhur vetëm të përmbyllur fushatën tonë, por edhe për ta hapur një kapitull të ri për Kosovën. Një kapitull të unitetit, një kapitull të zhvillimit dhe dinjitetit, një kapitull ku secili qytetar dihet i respektuar, i përfaqësuar dhe i sigurt për të ardhmen. Sonte jemi këtu për të pajtuar me një vendim për të përbashkët për të ardhmen e Kosovës. Për një vendim që nuk merret në këtë skenë, por merret të dilen. Një vendim që merret nga ju. Kur dilni dhe votoni për numrin 130,
Një vendim për një qeveri që i dëgjon qytetarët dhe punon për ta. Të nderuar të pranishëm, Kosova ka kaluar shumë, por gjithmonë kemi ditur të bëhemi bashkë kur ka qenë mes e vështirë. Sot, sfida jonë nuk është më mbijetesa, por drejtimi. Drejtimi ka do shkojmë si shtet, si shoqëri. E para që duhet bëjmë është ta themi edhe njëherë, se pa unitet nuk ka stabilitet. E pa stabilitet nuk ka qeverisje të mirë. Ndërsa, pa qeverisje të mirë, nuk ka paga me të larta, as çmime me të ulta, as siguri për familjet tona. Prandaj, në këto zgjedhje, duhet të shërbejmë bashkimit tonë rreth një qëllimi të përbashkët, një jetë më të mirë për gjithë qytetarët e vendit tonë. Dhe ky bashkim fillon me një hap të thjeshtë, të dilni dhe votoni për Partinë Demokratike të Kosovës. Në këto zgjedhje, se cila vot ka peshë. Çdo daljen e vetim është një vendim për të ardhmen e familjes suaj, për fëmijët tuaj, për prindrit tuaj, për Kosovën që e duam. Gjatë kësaj fushate, kam takuar mijëra qytetarë. Kam pasur biseda të këndshme, por dhe të rënda. Megjithatë, në një takim nuk do të harroj kurrë. Një pensionist më tha, unë nuk kërkoj luks. Dua vetëm të mos detyrohem që të zgjedh mes ilaçeve dhe ushqimit. Ky nuk është rasti vetëm që kam dëgjuar në këto takime, sepse kjo është përditshmëria e shumë familjeve në Kosovë. Frikë nga tashmja dhe nga ardhmja. Unë e di çfarë do të thotë ta presh fundin e muajit. E di çfarë do të thotë ti numërosh shpenzimet. Të mendosh për faturat, për ushqimin, për shkollën e fëmijëve. Dhe pikërisht, për këtë arsye, unë dhe Partia Demokratike e Kosovës kërkojmë besimin dhe votën tuaj. Sepse ju kuptojmë dhe kemi përgjigje për ju, kemi zgjidhje për ju. Ne nuk premtojmë mrekulli, por premtojmë vendimet e drejta dhe të ndjeshme në xhepin e qytetarëve. Rritje 50% e pagave që puna të shpërblehet me dinjitet. Rritje 50% e pensioneve dhe ndihmave sociale, sepse askush nuk do të jetojë në pasiguri. Pensioni më i ulët 250 euro. 0% TVSH për produktet esenciale, që shporta e familjes të jetë më e përballueshme. 0% TVSH për energjinë elektrike, që fatura mos jetë barë. Ulje të tatimit në të ardhura, që më shumë para të mbeten tek ju. Këto janë vendime që ju ndryshojnë jetën, por këto ndodhin vetëm nëse ju dilni dhe votoni Partinë Demokratike të Kosovës. Qytetarët e dashur, fushatën nuk e kam bërë nga zyra. E kam bërë në rrugë, në shtëpi, në fabrika, në tregje, në fshatra e qytete. Kam dëgjuar shpresë, por kam dëgjuar edhe zhgënjime. Mbi të gjitha, kam dëgjuar një kërkesë të qartë. Mos na lini vetin, fitoni dhe bëni ndryshimin. Sonte dua t'ju tregoj këtë rrugtim, jo për mua, por për qytetarët e Kosovës. Ju ftoj ta ndiqni një rikapitulim
të këtij rrugtimi që kemi bërë bashkë këtë muaj. Ju ftoj ta shohim së bashku një video në ekran. Feel the rhythm of the streets tonight. Hands in the air. Let's claim our right, one voice, one heart. Kosova meriton të jetë më mirë. We rise together, stronger than ever. Step by step, we'll march forever. Clap your hands, feel the beat, it's clever. We rise. Dhe t'i bashkojmë përpjekjet për të ndërtuar një Kosovë që funksionon për të gjithë. Një Kosovë të mundësive, një Kosovë të stabilitetit, një Kosovë drejtësie, një Kosovë prese. From the mountains high to the city glow, every voice matters. Let the power show. Together we're the river, let the current flow. We got the fire, it's burning high. This is our time, the spark won't die. We rise together. Një Kosovë që na bën bashkë dhe nuk le asnjë pas. Bashkë përbora. Clap your hands, feel the beat, it's clever. We rise, we rise, we rise. We rise together. Falënderit, shumë falënderit. Kjo që pot nuk është vetëm një fushat. Është Kosova reale. Janë qytetarët që presin përgjegjësi. Janë familjet që presin drejtësi. Janë të rinjt që duan të ndërtojnë jetën këtu e jo të largohen. Tani jemi në momentin vendimtar. Mos e leni dikën tjetër vendos për ju. Mos e leni votën tuaj në shtëpi. Flisni me familjen, me miq, me fëqin, dhe të dilen në mëngjes, dilni dhe votoni. Sigurohuni që të gjithë të dalit dhe të votojnë numrin 130 Partinë Demokratike të Kosovës. Merrni me veti familjen, ndihmoni prindërit, gjyshërit, fëqinjat, telefononi një miki dhe kujtojani, sepse çdo vot është përgjegjësi. Kosova ka nevojë për unitet, Kosova ka nevojë për stabilitet, Kosova ka nevojë për një qeveri që punon për qytetarët e saj, një qeveri që angazhohet për ish udhëhecit e ushtrisë ligjore të Kosovës, Presidentin Thaçi, kryetarin Veseli, Bacin Jakub, Regjen dhe të gjithë luftarët e lirisë që padrejtësisht po na e mbajnë në hap. Të bashkuar kemi fituar në të kaluarën. Të bashkuar do të fitojmë edhe këtë herë për të tashmen dhe për të ardhmen, për paga me të larta, për pensione dinjitoze, për çmime me të ulta, për një shtet që punon për shtetarët e vet. Dhe të gjitha fillojnë me një veprim, në një ditë, me një votë, të dilen, dilni votoni për Partinë Demokratike të Kosovës, për familjen tuaj, për të ardhmen tuaj, për Kosovën, bashkë për para. Faleminderit, urime, suksese fitore. Faleminderit shumë, faleminderit shumë.